Në fakt, ky nuk është takimi i parë i Bashës, është takimet e tij në vazhdimësi, sepse ai ka nisur si gjithmonë me hile dhe këtë garë, duke deklaruar në fillim që do të niste një tur fakt mbledhës për manipulimin zgjedhor, por në fakt kamufloi apo fsheu nisjen në mënyrë të padrejtë të barabart sigurisht të garës për kryetar, duke bërë disa takime si që keni ndjekur në Durrës, në Fier, në Lezhë, apo jo, do më njënë për cjellë nga media, nuk ishin takime fakt mbledhëse, ishin pikërisht takime në funksion të garës për kryetar për të marrë një avantazh të padrejtë ndaj kandidatëve të tjerë. Kështu që nuk është takimi i parë. Kurse përsa i përket mënyrës se si ka nisur, mund t'ju them që përsëri është një garë e disbalancuar ku Basha vazhdon të tërheqë drejt vetes favore të pa drejta dhe jo statutore. Po t'ju marrë këtu faktin që largoi nga gara në mënyrë të pa drejt zotin Elezi. Zotin Elezi, po. Është totalisht, domethënë, e pa drejt mënyra se si e larguan, arsyetimi mbi cilën u bazuan. Mund t'ju them që në mënyrë të pa drejt nuk ju lanë të drejtën antarëve në garë që të kenë antarë në komisionin e votimit dhe të numërimit, ju lanë vëzhgus, po vëzhgus pa ju caktuar kompetenca. Gjithashtu nuk ju dhanë kandidatëve të drejtën që të kenë listën e votuesve. Imagjinoni që një parti politike të hyjë në garë pa pasur listat e votuesve në përqendrat e votimit. Lista është listë votuesish që kandidatët duhet ta kenë, ashtu siç e ka dhe zoti Basha, duhet ta kenë edhe të tjerët. Ndërkohë që janë marrë me arsyetime foshnjore juridike, duke thënë që lista nuk jepet për arsye se përmban të dhëna konfidenciale, sensitive. Kur në fakt lista do të jepet komisioneve të qendrave të votimit dhe nuk ju jepet kandidatëve në garë. Llogaritë që do të ketë 71 minimalisht qendra votimi me 3-4 komisioner do ta marrin këtë listë votuesish mbi 200 vet dhe nuk e marrin dot kandidatët që do të jenë në garë. Pra, ka nisur që në fillim me një manipulim të rëndom tipike për Bashën.